Në webpage-n zyrtare të Komunës së Ferisë ajo është publikuar raporti listës së pronave komunale i hartuar nga Komisioni për verifikimin e pronës komunale, dokument ky që deri më tani nuk ka qenë publikuar. Sipas raportit të Komisionit Komunal për verifikimin e pronës komunale, Komuna e Ferisajt ka në pronësi të saj gjithsej 1763 prona me sipërfaqe të përgjithshme prej 9.353.323 metra katror. Publikimi i kësaj liste, siç thuhet në faqen zyrtare të komunës, i shërben transparencës komunale lidhur me pasurinë, përkatësisht pronat komunale, si dhe përmbushjen e zotimit të kryetarit të Ferisajt Agi Maliu, dhënë para qytetarëve për publikimin e kësaj liste gjatë kohës së fushatës zgjedhore.